Australia është aktualisht ekonomia e 7 me madhe turizmit në botë dhe është e vendosur të mbaj këtë pozicion për një kohë të gjatë. E vendosur midis Oqeanit Bajësor dhe Indian, Australia është ishulli më i madh në botë. Australia po ashtu është kontinenti më i vogël i saj duke e bërë një vend ideal për eksplorim. Ajo ka diçka për t'ju ofruar secilit vizitor. Ja vlen të eksploroni stilin e jetesës tradicionale të popullit aborigjen të vendit, e të pushoni në një nga plazhet që puthet me diellin, ose duke u argëtuar natën larg në një vend të nxehtë të qytetit. Ju mund të bëni një shëtitje në urën e portit, të bëni pazar në Paddington, të vizitoni portin më të bukur në botë, si dhe shtëpinë e operas. Dhe sapo të jeni në Australi, ju nuk mund të mos takoni banorët e tij më të famshëm, kangurët dhe koralët.